Opozita në Kosovë vërshoi një lumë kritikash në drejtim të kryeparlamentarit Glauku Njufca pas akuzave të tij të lëshuara në drejtim të BE-s. Nga LDK-i përmendën kërkesën e qeverisë Kurti që ta vënte vetë asociacionin, ndërsa PDK dhe AAK akuzuan pushtetin se pranoi formimin e tij. Ju e dëgjuat zotin Konjufca që tha Kuvendi Republikës së Kosovës nuk mundet më imponuar një draft statutit tiju nga bashkimi Europian, sepse është e pa drejt, po i merë kompetenca Republikës Kosovës e kështu me rol. Po shikoni, me 25 të torë të para një viti, të dy viti 2023, ku zoti Konjufca në një deklarim ti të më delë për Evropën e Lirë, mi po kështë që edhe në media tjera, thëtë që draft statuti asociacionit duket që është modern dhe duket në lexim parë që është në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra, i pon dy klauka. Ajo që dhe duhe me ndodhë, këtë që e tha sot, zoti Konjufca, dhe duhe me thonë fix para një viti. Sa i qeveri, ne i kemi thonë para dy vjetëve që duhet Kosova e ka obligim ndërkombëtar dhe duhet me marë nismën vetë. A e dini që ka thonë kryeministri, kjo është tradhtisht shtetërore. Pra, qëndrimi i lidhjes demokratike të Kosovës ka qenë konstruktiv që prej ditës së parë. Kjo letër këtu është letra e 23 marsit të vitit, të këti vitit, të vitit 2024, ku të tre krenet e shtetit zotohen për themelimin asociacionit. Pra, çka doni ma shumë se tre në nënshkrime, të tre udhëhecve të shtetit, kryeministrit, të kryeparlamentarit dhe të presidentës që thotë se ne zotohemi se do ta themelojmë asociacionit. Është letra e 15 majit, e cila vjen nga qeveria e Kosovës e përfasume nga zëvendës kryeministra dhe ministra e punëve të jashtme, e cila po ashtu zotohet për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë.